السلام عليكم. ديش انا بيوتي بروجا ابنت انا تريغان ديشكا ليدر من نانت نظارت برشان ديت خوجا ذا بروجرام ينوت الحالان با كبرالبا الله اشبر ديت نانت نظارت اشت ني نانت پر تسيلن سيسيلي بسيمتار دوت پر قادیتت پو يو ني نانت پرا سم افدك e as تك ووري me shërbimin që e bërë hoxha, por me jetën e saj. A në gjatë gjithë jetës do të jesh e përgatitur për këtë ditë kur do të vinë me lashe, do të parashojnë pyetjet, që përgjigjet ti ka dhënë Zoti, po me varet prej teja do të mësosh dhe do të trash me to. Kush është Zoti yt? Cila është feja jote? Kush është i dërguari yt? Nëse ke jetuar me Islamin si fe, do të thuash Allahu është feja ime. Nëse ke jetuar me fen islame, do të thuash Islami është feja ime. Nëse ke jetuar me Allahun, do të thuash Allahu është Zoti im. Nëse ke jetuar me Islamin, do të thuash Islami është feja ime. Nëse ke jetuar me mësimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do të thuash profeti im është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ke jetuar me ta, atëherë nuk ke përgjigje, nëse ke përgjigje veç fillon dënimi dhe shqetësimi në varr. Është momenti i trishtueshëm, mendimi rreth këtij momenti e motivon njeriu që do të ketë i kujdeshëm, i vëmendshëm dhe të largohet nga gabimet.